Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut mëshiruesit, mëshirëbërësit. Kurani dhe Suneti i kushtojnë rëndësi të madhe ndihmës që besimtarët i japin njëri tjetrit. E kanë vlerësuar në shkallë superiore. Më sakt Allahu i madhruar ndihmën që ne i japim njëri tjetrit, ndihmën materiale e pranën si një lloj huaje që ne i japim për të dhe cilën ai ne e kthen shumë fish. Kjo formë e trajtimit të ndihmës materiale dhe të këtyre raporteve korrekte me njëri tjetrin ka shtyrë besimtarët që t'i përkushtohen seriozisht. Dhe ne sot të dashur vëllezër dhe të nderuara motra do të flasim për një lloj të veçantë të dhënjes, për një nivel tjetër të raporteve të cilin e quajmë altruizëm. Do të shohim më saktësisht se çfarë nënkupton altruizmi, pra konceptin për altruizmin dhe çfarë dallon atë nga tipare të tjera, për shembull që ne veç i kemi përmendur në ligjëratën e kaluar kur kemi folur për bujarinë. Pastaj do të shohim se çfarë na mësojnë Kurani dhe Suneti, do të ndalemi tek thënjet e të të parve tanë, si dhe me lejnë e Zotit do të përmendim disa gjëra që e plotësojnë temën për të bërë përmbylljen me disa shembuj që të regojnë për altruizmin dhe për praninë e ti në mesin e shoqërisë muslimane. Të ndëruar vëllezër dhe të respektuara motra, altruizmi nënkupton gatishmërinë për të flijuar të mirën vetjake për të mirën e të tjerëve. Nënkupton dëshirën dhe synimin për t'i bërë mirë njëri tjetrit. Është e kundërta e egoizmit. Dietarët musliman kanë ofruar disa definicione dhe përkufizime prej cilave unë kam përzedhur atë që ka thënë Gjurgjani dhe Ibn Miskawej. Gjurgjani ka thënë se altruizmi nënkupton që t'i japësh përparësi tjetrit në ofrimin e një të mire ose në largimin e një të keqeje. Pra, në qovë se dikush ka nevoj për një gjëtë caktuar, atër t'i jep përparësi ati ndaj vetës sate, dhe nëse dikush rrezikohet nga ndonjë gjë e caktuar, atëherë ti i jep përparësi atij duke i larguar fillimisht atë keqje atij e më pastaj vetes sate. Ibn Miskawej e ka definuar si një motiv të brendshëm, si një shtys, si një ndjenjë e cila e nxit besimtarin që interesat personale të tij ti sakrifikoj për hir të interesave të tjerëve. Altruizmi është niveli më i lartë i bujarisë dhe fisnikërisë. Është ajo maja kulminante, është pika më e lartë që shënon bujarinë dhe fisnikërinë. Megjithëse altruizmi nuk nënkupton një lloj dhënje të shturur ose një lloj dhënje të çrregulluar. Si që përmend dietari musliman Muhammed bin Salih El Uthejmin, altruizmi nënkupton që ti të japësh gjërat cilat nuk të lënë keq ty në kuptimin fetar. Pra, ato gjëra pa cilat nuk paramendohet jeta në mënyrë normale, qoftë në kuptimin material, qoftë në atë shpirtëror, nuk lejohet që të sakrifikosh me to. Për shembull, a i merë një, sa për ilustrim, një shembull nga aspekti fetar. Nëse dikush ka një sasi të caktuar të ujit për të marrë abdes, e cila nuk mjafton për më shumë se një person, se një individ, atëherë nuk lejohet që të njëjtën në emër të altruizmit t'ja jep dikujt ndërsa vetë të marrë abdes me tejemum. Nga se kësisaj do t'i ikte një gjëje që është e obliguar për të. Pra përderi sa ka ujin, ati nuk i lejohet që të merë abdes me dhe. Dhe ofrimi i ujit si mirësin dhe i tjetrit, edhe nëse bëhet në emër të altruizmit, pra këti tiparit të qmuar, është gabim e madje
është edhe e ndaluar. Dietarët musliman e më sakt Ibn Kajimi, Allahu mëshiroft, kanë përmendur edhe ato dallimet ndërmjet altruizmit dhe tipareve tjera që lidhen me dhënien. Më sakt Ibn Kajimi ka thënë kësaj: fisnikria nënkupton që të japësh, mirë po të lësh edhe për vete gjërat të mjaftueshme. Bujaria nënkupton që ti të japësh shumë, ndërsa për vete të lësh pak. Ndërsa altruizmi nënkupton që ti japësh për parësi të tjerëve, edhe atëherë kur ti vetë ke nevojë. Pra edhe atëherë kur të mungojnë të mirat, edhe atëherë kur je në hallë, kur je në skamje, në varfëri, atëherë ti i jep për parësi të tjerëve, dhe kjo quhet altruizëm, dhe kjo, si sa më parë, shënon pikën më të lartë të bujarisë. Sigurisht se edhe Kurani, edhe Suneti e kanë trajtuar detajisht altruizmin. Për shembull, ne në Kur'anin famëdh mësojmë se altruizmi, edhe pse ka këtë përmbajtje dhe këtë kuptim që ndoshta sot për sot, për shkak të rrethanave të reja, mund shihet se i pamundshëm për të ekzistuar në mesin e shoqërisë, megjithatë Kur'ani na tregon se po ka qenë i pranishëm, madje ka qenë koncept i mundshëm, ka qenë diçka që është mishëruar me vlerat dhe praktikat e brezit të parë të muslimanëve, sahabeve. Për shembull, në Kur'an famëdh ne lexojmë kësaj: walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Dhe besimtarët e parë, medinasët, ensarët, ata që e përgatitën vendin, Medinën dhe besimin, i duan ata që kanë migruar prej Mekës në Medinë. Pra i duan Mekasit. Dhe nuk gjejnë asfarë të keqe në zemrën e tyre nëse ju jepet ndonje e mirë muhajgjirve, ju jepet ndonje e mirë me kazëve. Wa ju thiruna ala anfusihim, wa la u kane bihim khasasa, dhe ju japim për parësi muhajgjirve, migrantve nga Meka, edhe nëse ata vetë kanë nevoj për një gjëtë këtilë. Pra, koncepti i altruizmit nuk është thjesht teorikë, ai është jetësuar në praktikën e sahabëve dhe këtë me dëshmi kuranore, me dëshmi të Allahut të madhruar. Po kështu, në Kur'anin famëdh na ofrohet një dimension tjetër i cili e prek në thelb konceptin që ka të bëjë me altruizmin. Altruizmi, si thuash, është një lloj sinonimi i asaj që quhet birr, e asaj që quhet mirësi, dhe e cila nënkupton hajrin tërsi, e cila nënkupton atë rrugën e cila na çon drejt natësisë së Allahut, rrugën e cila na shpije në xhenet. Allahu ka thënë: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim." Jo, nuk do të mund ta arrini birrin, pra këtë që përmbledh mirësi në tërsi, këtë tiparin, këtë ajkën e të mirave, në qovë se nuk e jep një pasurin që e doni shumë. Pra në qovë se për hirë të besimit, për hirë të vlerave shpirtërore, në qovë se në emër të fitimit të kënaqësisë së Zotit, ju nuk e jep një pasurin që e doni shumë, atëherë nuk do të mund të arrini birrin. Pra ndaj, me fjalë tjera, ata që janë të interesuar për rrugën e xhenetit, ata duhet që të dallohen edhe për altruizëm, duhet që t'i japin përparësi, të favorizojnë të tjerët ndaj interesave dhe të mirave personale. Altruizmi, në të vërtetë, të nderuar vëllezër dhe motra, paraqet thelbin e fesë.
fetaria e vërtet nuk të kurret vetëm në aspektin fizik të fesë. Pra, nuk përmlidhet vetëm në faljen e namazit, në agjerim, në haxhillëk. Mirë po, për te i kësaj synon që besimtarin ta bëj më të mirë, edhe sjelljet e tij, edhe raportet e tij me të tjerat, edhe vlerat, pra, synon që t'i angrit në një nivel tjetër, ose synon që t'i përsos ashtu si që është edhe vetë misioni i fesë. Prandaj, ne gjejmë në Kur'anin famëmadh, Allahun e madhruar i cili teksa flet për këtë kuptim thelbësor të fesë, na tregon se altruizmi është një prej atyre treguesve të fetarisë vërtet, dhe se fetaria nuk përmblidhet vetëm në kryerjen e namazeve dhe lutjeve. Thot Allahu: "Laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, walakin al-birra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-malaikati wal-kitabi wan-nabiyyin wa ata al-mala ala hubbe." Nuk është e tër mirësia e kufizuar dhe përmbledhur vetëm në kthimin e fytyrave kahlindja dhe perëndimi, por mirësia e vërtet është që ta besosh Allahun, ta besosh ditën e fundit, ti besosh meleket, ti besosh në librat që i ka shpallë Zoti, besosh në profet, wa atë el male ala hubbi, dhe krahas kësaj pasurin cilin e do me gjithë zemër, pasurin për cilin ke sakrifikuar, ke dhenë mund, ta japësh për hir të Zotit. Pra, krahas këtyre shtyllave të besimit, kërkohet edhe altruizmi, kërkohen edhe vlerat, kërkohet edhe morali, kërkohen edhe tiparet, nga se feja është e plot dhe nuk gjymtohat. Nëse dikush do të dalloj ta zëm për këto aspektet e besimit, por jo edhe për vlerat, atëra i në fakt do të kishte një fetarit të gjymtuar, një fetarit të jo të plot, të cunguar, e cila ndoshta edhe nuk do të shpëtonte nga dënimi në botën tjetër. Prandaj, altruizmi është tregues i kësaj që ne quajmë moral dhe ahlak. Altruizmi në Kur'an famëmadh na shpaloset edhe si një tipar për cilin dallojmë besimtarët që janë vërtet të lidhur me Zotin e tyre. Ekziston një kategori e besimtarëve të cilët janë aq shumë të përkushtuar për Allahun e madhruar dhe janë aq shumë të dhëm pas fitimit të kënaqësisë së tij, sa që Allahu i ka përjetësuar jo me emra, por me veprat e tyre. Pra, qëndrimet e tyre, kontributin e tyre, Allahu i madhruar e ka përjetësuar në Kur'an famadh, kur thot: "Wa yut'imuna at'ama 'ala hubbi miskinen o jetimen o asira." Dhe pavarësisht se duan pasurin, ata me pasurin e tyre i ushqejnë miskinat, jetimet dhe sklevrit. "Innama nut'imukum li wajhi Allah." Dhe arsyeja pse bëjnë këtë nuk është mirënjohja e tyre, nuk është falënderimit që presin për tyre, nuk është që duan do një certifikat ose do një fletë me njohje, jo, innema nut'imukum li wajhi Allah, ne vetëm për hir të Zotit. Pra, arsyeja pse ju ushqejmë, është nga se ne këtë e bëjmë për hir të Zotit, la nuridu minkum jazaan wala shukura, dhe ne nuk kërkojmë për jush as shpërblim dhe as falënderim, nga se shpërblimin e kërkojmë prej Allahut, dhe duke qenë se janë të bindur se vepra tyre, mundi tyre nuk humbet tek Allahu i madhruar, atëherë nuk ka nevojë për falënderimin e askujt, sepse edhe tër bota po të shohë
që tua mohante këtë të mirë dhe të shprehte mosmirnjohje për kontributin e tyre, mjafton që Zoti i madhruar e di dhe se ky mund i tyre nuk do të humbet. Për altruizmin në ka folur edhe i dashurin Muhamedi, paqja qof mbi të, i cili sjell nga perspektiva e ti një model të altruizmit, i cili, si që tham edhe më parë, nuk është i pamundshëm. Pra, edhe pse është ajo maja kulminante e bujarisë, altruizmi jo vetëm që është i mundshëm, por ajo është dëshmuar edhe në praktikë. Pejgamberi ynë Muhamedi alayhissalam ka përmendur një shembull të altruizmit në kohën e tij, shembullin e një fisi i cili quhej Eshariun. Innal Eshariina idha armalu fil ghazwi au qalla ta'amu iyalihim bil medine, gjemau ma kana indahum fi thaubin wahid. Vërtet, Eshariunët janë një fis që nëse ndodhë që përshkak të luftrave, ose përshkak të ndonje krize, të përjetojnë krizë financiare, pra të kenë gjendje të rënduar ekonomike, gjemau ma kana indahum fi thaubin wahid. Atëherë, të rrushimin që e kanë, e mbledhin në një robë të vetme, thumë me këtësëmu bejnë hëmë fi inain wahidin bisëvije. E pasaj në mënyrë proporcionale, në mënyrë të barabart, e ndajnë ndërmjet vete, fa hum minni u anamin hum, ata janë prej meje dhe unë janë prej tyre. Pra, pejgamberi a.s. shprej konsideratin e ti të madhe për këtë grup të besimtarve, për këtë fest të cilët në rastet të këtila, pra, kur balafaqohen me probleme, atëre kanë këtë praktik. Pra, e të bojnë ushqimin që kanë, gjithat mirat që i kanë, dhe pastaj i ndajnë në mënyrë të barabartë për se cilin nga antarët e fisit. Në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ne gjejmë një nëzitje interesante që bëhet për altruizmi. Altruizmi jo vetëm që shfaqet i mundshëm, por edhe i lehtë. Për shembull, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, ta'amu al-wahidi yakfi al-ithnain, ushqimi që është për një individ, mjafton për dy. O ta amul e të nejni je këfi el arba, nërsa ushqimi i bërgati për dy veta, a i mjafton për katër. O ta amul arba ati je këfi e themanje, nërsa ushqimi i katër vetave i mjafton tët vetave. Që nën kupton, se në qoftë se dikush ka pasuri, qoftë edhe pak, edhe pasuri solide, atëherë letë mos ngurroj, letë mos e nën vlerësoj mundësin për të ndihmuar të tjerët, sepse në qovë se ka të zëmë sa për të ngohë për vetën e ti, atëherë letë adi se ndarja aty ushqimi me tjetërën, pra ndarja në dysh ndihmimi edhe i dikuj tjetër, është i mundshëm dhe se nëse bëhet me qëllim të fitimit të kënaqësisë së Allahut të madhruar, atëherë krahas shuarjes së urisë do të ketë edhe fitimin e shpërblimit të Allahut. Prandaj njëri prej dietarëve musliman Muhallebi ka thënë në këtë hadith është një lloj nxitje për vlera, për dhënje ushqim, për ngushëllim të njerëzve që janë në nevojë dhe për altruizëm ose dhënje për parësi tjetërët. Pejgamberi alayhissalam në ka të reguar se altruizmi, duke qenë se shënon pra këtë pikën më të lartë të sadakas, atërë nuk është qudi që të ketë edhe shpërblimin më të madhë. Përndaj, si që përmendet, një njeri kishte ardhur dhe kishte pyetur pejgamberin alayhissalam për llojin e lëmoshës që ka shpërblimin më të madh tek Zoti. Pejgamberi alayhissalam kishte thënë kësaj: "Anta saddaqa wa anta sahihun shahih." Nëse ke dëshirë që të japësh lëmoshë që ty të sjell shpërblimin më të madh, atëherë duhet ta bësh këtë.
kur je i shëndetshëm, që shpreson në jetë të gjatë, dhe kur ke frikë varfrin. Pra, kur dikush është në gjendje të mirë materiale, ai mendon gjatë dhe mendon për shumë gjëra. Prandaj ndonjëherë edhe varfria e frikson ata. Andaj pejgamberi alayhisalatu wassalam po na tregon se në qoftë se në këtë gjendje kur je fizikisht i shëndetshëm dhe në një farë forme mendon se do të jetosh gjatë, në qoftë se jep lëmosh në këtë gjendje, atëherë ke shpërblimin më të madh. Në hadithet e pejgamberit alayhisalatu wassalam ne kemi edhe një lloj konfirmimi të altruizmit si virtut, dhe këtë në përmjet një hadithi interesant, në cilin pejgamberi alayhisalam ka thënë, inne saqil qaumi akhiruhum shurba. Vërtet, ai që ju jep ujë të tjerëve, ujë dhënësi, ai është i fundit që pi. Pra, ai që ju shërben të tjerëve, si që kam përmendur djetarët, për shembull Ibn el Arabiu, edhe nga zakoni, por edhe nga feja, është i fundit që pi, që nënkupton se nëse ke të mira, sikur në këtë rast ujë që është pas një dyshim mirësi, atëherë i jep të tjerëve përparësi, pra i uashuan etjen atyre fillimisht, e pastaj në fund pe edhe për vete. Sigurisht se altruizmi ka dhe detaje dhe dimenzione tjera që shpalosin madhështinë dhe bukurinë e tij, por ne po bëjmë një pushim të shkurtër për të kthyer sërish me lejen e Zotit për të vazhduar me këtë temë. Qëndroni me ne. Ja u kthyem sërish me lejen e Zotit për të vazhduar me altruizmin. Në pjesën e parë u munduam që ta zbërthejmë në mënyrë të përmbledhur konceptin për altruizmin dhe të referohemi Kur'anit dhe Sunetit për të mësuar më shumë rreth konceptit, por edhe vlerës që ka altruizmi. Tani me lejen e Zotit do të referohemi brezave të parë për të mësuar se si e kanë konceptuar dhe si e kanë zbatuar ata altruizmin. Në historinë islame përmenden emra të shumë të dijes dhe të asketizmit. Për shembull, njëri prej tyre, i quajtur me emrin Ebu Sulejman ed-Darani, ka një shprehje, një thënie e cila na tregon shumë për praninë e altruizmit tek të parët tanë. Ka thënë, për Zotin, sikur ta kisha tërë dynjan në dorën time dhe ta vendosja atë në gojen e njërit prej vëllezërve të mi, prap do të konsideroja se kam bërë pak për të. Pra, sikur tërë dynjan ta kishte dhënë lëmosh për hir të Zotit, t'ja kishte dhënë lëmosh një vëllaj, prap do të konsideronte se ka bërë pak për vëllajin e ti. Pra, të këtillë kanë qenë. Ky rast, rasti e Ebu Sulejman ed-Daranit, e përshkruan më së miri gatishmërinë e të parëve tanë që t'jenë në shërbim të vëllezërve të tyre. Sikur tër botën ta jepnin, nuk do të konsideronin se kanë bërë shumë. Nuk do të konsideronin madje se e kanë kryer obligimin vëllezëror që kanë kashi njëri tjetrit. Dhe jo vetëm kaq, të nderuar vëllezër të respektuara motra. Ata nuk e kanë manifestuar altruizmin duke ndier veten të obliguar në atë kuptimin që nuk kam çare pa bërë një gjë të tillë, ndryshe nuk do ta bëja. Altruizmi është përjetuar edhe shpirtërisht nga ana e tyre, dhe pikërisht kë dietar dhe asket që ne zoom në gojë, Ebu Sulejman ed-Darani ka thënë, për Zotin, mua më ndodh që ndonjëherë ta ushqej një vëlla timin, t'ia vënë një kafshat në gojë dhe unë ta gjej shijen e saj në fytin tim. Pra, e kanë përjetuar deri në këtë nivel që kur kanë ushqyer dikë,
si kur e kanë ushqyer veten e tyre. Pra, knatësin, lezetin e ati ushqimi e kanë gjetur edhe ata vetë sepse e kanë bërë për Zotin dhe e kanë bërë me gjithë zemër. Sohravardi është një emër nga brezit e parit cili në një prej thënjeve të ti në ka ofruar një dimenzion ose një element për cilin karakterizohet koncepti e altruizmit. Ka thënë el itharu hua en ju kaddime hudhudhe lë ikhwani ala hudhudhi hi fit dunja. Altruizmi në kupton që besimtari ti japi për parësi interesit material të vlezërve të ti ndaj interesit material të vetë vetës. Pra, besimtari në çështje materiale i jep për parësi vlezërve të ti dhe kjo sipas këtij personaliteti quhet altruizëm. Altruizmi në të vërtetë nuk nënkupton vetëm përmbushjen e detyrimeve vlezërore që kemi kashin njëri tjetrin. Altruizmi nënkupton pikën më të lartë të vlezërisë. Pra, ajo që ne e bëjmë për njëri tjetrin e bëjmë ose duhet ta bëjmë me dashuri. Duhet ta bëjmë duke e ndjerë se jemi duke u afruar tek Allahu me këtë vepër. Duhet ta bëjmë në atë mënyrë që ne ta përjetojmë shpirtërisht vllazërinë e vërtet fetare. Dhe kur ne manifestojmë altruizmin, në të vërtetë ne prekim majat e vllazërisë. Prandaj edhe me të drejtë Gjurxhani ka konsideruar se el itharu huwa an nihayatu fil ukhuwa. Ithari, si quhet në gjuhën fetare, ose altruizmi, shënon pikën më të lartë të vllazërisë. Pra, ata që dallohen për altruizëm, ata dallohen edhe për raporte të vërteta vllazërore. Mirë po, që ne ta përvetësojmë altruizmin, na duhet të njihemi edhe me disa gjëra që nështë ta mund të duken paksa teknike, por që e ka në rëndësin e tyre. Për shambull, duhet të dim për dobit, duhet të dim për pengesat që në shfaqe në këtë rrugë, duhet të njihemi me mënyrat dhe metodat se si përvecohet altruizmi, dhe sigurisht se duhet njihemi edhe me shambuj të cilët na forcojnë dhe na nxisin në këtë rrugë. Dhe kjo është ajo që ne me lejen e Zotit do ta bëjmë në vazhdim. Altruizmi ka dobi të shumta. E para dhe mbase më rëndësishmja është se ne nëpërmjet altruizmit fitojmë dashurinë e Allahut të Madhëruar. Pamë që altruizmi nuk është thjesht bujari. Nuk është thjesht ndihmë që ne ja japim dikujt. Është ndihmë e cila ofrohet duke synuar vetëm kënaqësinë Allahut të Madhëruar. Dhe duke qenë një besimtar në këtë gjendje, atëherë nuk ka se si të mos jetë i dashur i Allahut. Altruizmi është rruga e cila na shpijen në xhenet. Ne duke i dhënë përparësi të tjerëve, duke favorizuar të tjerët kashi nevojave tona, ne në fakt e trasojmë një rrugë e cila na çon në xhenet. Dhe jo vetëm kaq. Ne dëshmojmë edhe besimin tonë në formën më të mirë të mundshme, sepse siç e dini të nderuar vëllezër dhe të respektuara motra, një besimtar nuk mund të jetë besimtar me kuptimin e plot të fjalës, në qoftë se nuk ja dëshiron vëllait atë që e do për vete. E nga perspektiva e kësaj virtyti, nuk kupton që jo vetëm t'i duash atë që e do për vete, por edhe t'i japësh përparësi, që nuk kupton se kemi të bëjmë me një plotësim të veçantë, me një përsosuri të rrallë të besimit. Ne duke manifestuar altruizmin, ne në fakt
manifestojmë edhe pasimin dhe imitimin që ja bën të dashurit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam, i cili është dalluar për këtë tipar dhe për këtë virtut. Nëpërmjet altruizmit ne krahas dashurisë së Zotit fitojmë edhe dashurinë e njerëzve. Dhe kjo ka rëndësinë e vetë, nga se ndonjëherë gabimisht mund të mendohet që sikur ne me veprat tona, me fetarin ton, duhet të synojmë vetëm knatësin e Zotit dhe jo dhe knatësin e njerëzve. Sigurisht se knatësia e Zotit është e pa kompromis, e pa diskutueshme, por ku ne jemi të qiltër në këtë të parem, pra ku ne e bëjmë me gjithë zemër, ku ne e bëjmë me gatishmërinë më të madhe për të sakrifikuar gjithçka për hir të Zotit. Atëherë në këmbim të kësaj, Allahu i madhruar përveç dashurisë së tij, neve na ofron edhe dashurinë e robërve të tij. Është dëshmuar në tekste se kur Allahu e do dikë, bën që edhe të tjerët ta duan atë. Pra, ne nëpërmjet altruizmit e fitojmë edhe kënaqësinë e Allahut të madhruar, por në të njëjtën kohë e fitojmë edhe kënaqësinë e njerëzve, dhe kjo ka rëndësi nga se në adhuron diçka që dietarët musliman e kanë specifikuar si mirësi të altruizmit, e që është rehatia fizike dhe shpirtërore. Ku ne bëhemi të mirë me të tjerët, atëherë ne fitojmë simpatinë e tyre, ne fitojmë dashurinë e tyre, dhe në vend të smirës, xhelozisë, inatit, ne fitojmë respektin e tyre. Pra, ata që në një ose formë tjetër fitojnë nga altruizmi, jemi vetë ne, nga se e fitojmë këtë rehati, këtë siguri, këtë qetësi, e cila nuk blihet me para. Prandaj, altruizmi na mundëson këtë të mirë, sepse përveç kësaj, është thënë që altruizmi është rrugë e cila të qënë edhe në virtyte të tjera. Është e pamundur të jesh altruist dhe të mos kesh mëshirë për të tjerët. Pra, mëshira, si që kemi përmendur ne në kuadrë të kësaj serie, është virtyt i rallë. Është e pamundur të jesh altruist dhe të mos kesh dashuri për të tjerët. Dhe dashuria, si që kemi përmendur ne edhe në kuadrë të kësaj serie, është virtyt për të cilin dallohen besimtarët e vërtet. Prandaj, ne në përmjet altruizmit, arrim të mirat të shumëta. Në përmjet altruizmit, ne të ndëruar vëzër dhe motra, arrim që t'i ofrojmë veçmës shoqëri sot në kohën tonë, edhe një model, edhe një platform, edhe një mënyrë se si dilet nga krizat. Për shembull, në Kur'an famadh, Allahu i madhruar në tregoj për shembulin për raportin që banorët e Medinës kam pasur me banorët e Mekës, duke ju dhëmë përparësi atyre. Pejgamberi a.s. në ofroj modelin e fisit e shari, të cilët kanë ndihmuar njëri tjetërin në kokrizash. Dhe parëmendoni, ne këto dy modele t'i marim dhe t'i jetësojmë në praktikat tona. Sigurisht se nivelli varfris do t'ishte shumë i ullët dhe rastet e mjerueshme se në mund t'i quaj kësisaj të skajmjes që ne i shohim në për televizionet tona, në për përditëshmërin ton, sigurisht se do t'ishin shumë të ralla. Altruizmi ndahet në disa forma dhe disa mënyra. Dietarët kanë përmendur që për shembull në raport të lidhjes me të tjerët, altruizmi manifestohet si në raport me Zotin, si në raport me krijesat. Dhe në këtë rast i jepet përparësi Zotit ndaj krijesave. Për shembull, dashuria për Zotin i jepet përparësi, dashurisë për Zotin i jepet përparësi ndaj dashurisë për njerëzve. Respektin për fenë e Zotit i jepet përparësi ndaj respektit për të tjerët. Po kështu, altruizmi ndahet edhe nga aspekti i asaj që motivon dhe që e shtyn atë. Altruizmi mund të jetë
Thjesht çështje që ka të bëjë me natyrën e njerëzit. Pra, kur motiv për altruizmin mund të jetë instikti ose natyra e pastër njerëzore. Për shembull, kam përmendur dietarët prindi i jep përparësi fëmijës së tij edhe vetë kur ka nevojë dhe këtë e bën në mënyrë instiktive nga se është i krijuar në këtë formë. Por ka raste dhe këto duhet të jenë edhe më të shpeshta dhe duhet që neve besimtarve na bëjnë të dallojmë për to kur motiv për altruizmin është besimi. Pra kur ne i japim, kur ne favorizojmë të tjerët, kur ne i japim përparësi interesave të tjerëve para interesave tona dhe këtë jo për tjetër vetëm se për ta fituar kënaqësinë e Allahut të madhruar. Altruizmi nuk manifestohet vetëm në mënyrë materiale, edhe pse kjo mund të jetë ndoshta ajo forma më theksuar e tij, manifestohet edhe në forma tjera, manifestohet edhe në mënyrë të vlerave, manifestohet edhe kur ne i ofrojmë dikujt qetësinë dhe rehatin, manifestohet edhe kur ne favorizojmë prindrit karshi fëmijëve. Pra, thjesht nuk nënkupton që ne vetëm t'i japim nga pasuria jonë, por manifestohet edhe në forma tjera të ndryshme. Nëse këto ishin dobit, atëherë ajo që e pengon dhe është barrierë në rrugën e altruizmit, ka të bëjë me besimin e dobët. Kur njeriu nuk beson në kompenzimin e Zotit, kur njeriu ka frikë, varfrin, edhe pse Allahu i madhruar na ka treguar në Kur'an që ai që e shkakton frikën nga varfria është djalli, dhe sa ata që besojnë Allahun nuk duhet ta kenë frikë varfrin, kur njeriu ka besimin e dobët, atëherë ai sigurisht se do të ketë edhe probleme në përvetësimin e altruizmit. Kur njeriu është i prekur nga tiparet e urryra, për shembull kooperacia, lakmia, gjërat këtilla të cilat janë, si thua, ndonjëherë pengesë pothuajse e pa kalueshme në rrugën e altruizmit. Pra kur njeriu është i prekur nga kooperacia, nga lidhja e tepërt me pasurinë, nga dhënia e tepërt pas pasurisë, nga lakmia për të shtuar të mirat në mënyrë të çrregulluar, atëherë ai e ka të vështirë që të jetë edhe altruist. Kur njeriu ka një zemër të vrashtë, e cila e bën të jetë pandjeshëm kashi problemeve dhe halleve me të cilat ballafaqohen të tjerët, atëherë ai ka të vështirë që të dallohet për altruizëm. Prandaj, të nderuar vëllezër, që ne të dallohemi për altruizëm, kemi nevojë që në njërin anë përvetësojmë të mirat, pra të njihemi me të mirat që ofron altruizmi, dhe në anën tjetër të kemi kujdes të madh nga këto tipare të urryra, cilat vërtet janë të rrezikshme. Na duhet krahas kësaj edhe që të shfletojmë biografinë profetike dhe të shfletojmë biografitë e brezave të parë për të parë se ata e kanë manifestuar altruizmin. Do doja ta bëj përmbylljen e këtij emisioni me një përshkrim të disa rasteve të altruizmit nga brezat e parë. Do të filloj me pejgamberin tonë të dashur Muhammedin alayhi salatu wasalam, i cili siç rrëfehet, një ditë duke qëndruar me shokët e tij, kishte ardhur një grua dhe i kishte ofruar një lloj gune, një lloj pelerine të trash, e cila e mbron nga të ftoftit. Nuk kishte pasur tjetër pejgamber alayhi salatu wasalam. Dhe dikush nga të pranishmit, kur ja kishte parë të veshur, ja kishte kërkuar. Pejgamberi alayhi salatu wasalam e kishte hequr atë dhe ja kishte dhënë. Pastaj njerëzit e kishin çortuar këtë besimtarin se si ja kërkove këtë gun,
kur ai në të vërtet kishte nevoj për veten e ti, ky sahabi i nderuar tha, nuk ja kërkova që ta lë keq pejgamberin alayhisalatu wassalam, ose që ta ngushtoj atë, por ja kërkova nga se, për shkak se ai ka veshur, pa të dëshirë që ajo gun të jetë qefini im. Pra ditën kur unë vdes, duhet që ju me atë robë të më mbuloni dhe ashtu edhe kishin vepruar. Thjesht ajo që neve na intereson nga ky rast, është se edhe pse vetë pejgamberi alayhisalatu wassalam kishte pasur nevojë për atë robë që do ta mbronte nga të ftohtit, prap ia kishte dhënë këtij sahabiu. Nga ajo që ne pam në pjesën e parë kur falem për Kur'an dhe Sunetin, ne mësuam se gjeneratët e para, pra sahabët me theks të veçantë, e veç mas ensarët, kanë qenë të daluar për këtë tipar. Dhe tani ne kemi një rast i cili e dëshmon vërtet në një mënyrë interesante këtë altruizëm. Përmendet se kur Abdurrahman bin Aufi kishte shkuar nga Mekka në Medinë, pejgamberi alayhisalatu wassalam kishte vllazëruar me Mekasit me Medinasit. Abdurrahmanin e kishte vllazëruar me Sa'd bin Rabiun, i cili i kishte ofruar Abdurrahmanit çdo gjë në gjysmë. Pra, kishte thënë gjysme pasurisime do të jetë për ty. Dhe duke qenë se Sa'di ishte i martuar më shumë se me një grua, i kishte thënë që nëse Abdurrahmani dëshironte, atëherë ai do ta shkurorzonte njërin prej grave të tij dhe do t'ia jepte mundësinë që Abdurrahmani të martohej me të. Por Abdurrahmani ka qenë, Allahu qoftë i kënaqur me ta, ka qenë një sahabi i dalluar i cili kishte thënë, unë nuk kam nevojë as për pasurinë dhe as për gra, kam nevojë që të më tregosh se ku është tregu, dhe pastaj kishte shkuar dhe kishte bërë tregti dhe kishte fituar pasuritë të mjaftueshme për ta mbajtur veten e tij. Dhe rasti i tretë është rasti që ne kemi përmendur edhe më parë, rasti i Ebu Bekrit, Allah që ofë dignashën me të, i cili si që transmiton vetë Omeri, radiallahu anhu, një ditë kur pejgamberi unë i dashur kishte kërkuar, kishte urdruar besimtarët që t'japin lëmosh, ai kishte quar gjysmën e pasurisë të ti. Dhe i kishte thënë profetit që unë gjysmën e kam lënë në shtëpi, ndërsa gjysmën tjetër e sola këto parateje. Pastaj kishte ardhur Ebu Bekri, i cili, kur ishte pyetur se çfarë kishte lënë familjes së tij, kishte thënë, ua kam lënë Allahun dhe të dërguarin e tij. Pra, tër pasurinë që kishte në shtëpi, e kishte sjell sadaka para të dërguarit të Allahut. Allahu në madhruar e lusë që këto tipare, këto virtyte, të vazhdojnë të jetojnë në mesin tonë, të vazhdojnë ato që do të udhëheqin jetën tonë shoqërore, na bëjnë neve besimtarve të dallojmë për këtë nivel të lartë të fetarisë. Allahu në madhruar e lusë që neve dhe juve na ketë në mbrojtjen dhe kujdesin e tij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.